mbrëma toksor! Arrimi mbrëma toksor e jeni rikthyer live në të P3, pjesë të tretë e emisionit. Me Sofin, DJ Qeri, Nikon, në studio, Ama Iskovi. Pia ju e preferuar, një kafe e ftohtë në qumësh, shia e kësaj vere, vetëm Shqipëri, po gjithandej. Ama Iskovi, me dy shije, macchiato dhe cappuccino. E gjeni në Kosovë, në çdo pikë karburanti, Al Petrol, në Maqedoni në pikat Max Petrol, e Mal Nerzi produkti ndodhen në çdo market, pikë karburanti ose kiosk. Fotoni në faqen e Ama Iskovi në Facebook, kur bëhet pjesë e klubit të fansave aty. Keep it cool! Me Ama Iskovi, e papar. Jam në studio me Robert Alije Dragot, personazhi i famshëm tashmë dhe i dashur për ju, pas pak javësh, ndoshta në fushë shtatorit ose në fillim tetorit, nuk e di mirë datën, si që jeni mësuar tashmë të radio, Bertin do i gjeni çdo të hënë në Densu i fëmijë në Juri për shefin e tij. Dhe nuk e di këtë vit a do ndodhi festivali i filmit që ai drejton dhe që ka themeluar 40 tetor, do e pyes tani pas pak. Në studio ka mbritur prej më shumë se një ore Artur Zhej, gazetar, analist, edhe mik i këtij emisioni Zhej, që vjen sonte pas një shkrimi të botuar vetëm 2 ditë më parë, 3 ditë më parë, në faqen e tij, në portalin e tij 360 gradë, me titullin Gjumi Thell. Si arriti e drama të na vëj të gjithë në gjumë, Zhej e ka një ide. Por para se të shohim dhe të dëgjojmë me video dhe me audio shkrimin e Zhejit, Gjumi i thellë i PS-s, që në fakt është Gjumi i thellë i Shqipërisë, pas fitores së dytë e dramës, vetëm pak muaj më parë, 25 qershor. Ky është momenti të ftojmë në studio dy personazhe që mos rrin brapa kujintave. Njëra është franceze, vjen për të promovuar librin e saj të tretë me titullin Kufiri. Është një libër, në fakt është historia e një spitali psikiatrik, ku ajo ka qenë pjesë shumë vite më parë, e ka hedhur dhe ka rrëfyer në këtë libër. Kufiri është një libër i shkruar në shqip, botuar nga botimet Buzuku. Fton në studio Lucy Leane. Më ka bërë një dhurat Lucia, më ka bërë në një fletë dhe ka vizatuar vetë, Lucy Leane, më ka bërë një dhurat vogël, ku këtu lexon un souvenir de Paris en Bora français. Është një kujtim ka Parisi, thot, një mi i bukur, dhe ja ku është një... Ky jam unë, Lucy? C'est moi, ça? Non, c'est pas moi. Shani, duhet aku Loria se është pa mikrofon. Nuk ka mikrofon, Lucia. Pse kështu gëzim? Dakor. Gëzimi është gëzimi specialisti i audios, i cili s'ka mikrofon, për çën si ka, Lucia më ka bërë të dhurat, një njeri që mban një minë në dorë. Ai po flisim me Lucin para emisionit për minjt, që Parisi është i mbushur me minj, ka shumë minj në Paris, dalin gjithandej nëpër rrugë, janë për restorante, për kuzhina gjithandej. Nuk je ti, nuk jam unë, jo. Raport me atë që ju keni diskutuar. Është një personazh, një njeri që mban një minë në dorë, një minë të bukur, parizian në dorë, për të thënë që Parisi nuk është vetëm ai që ju shikoni televizor, por ka dhe minë pafund, minë të bukur shumë, të mëdhenj. Po ndoshta është edhe të fut në atë fabulën që duhet të peshkojmë minë në Paris. Se ka zënë si me grep ajo. E ka si me grep, po nuk e di se sa mirë duket apo jo Ledion në këtë, sepse është e vogël. Duket. Duket mirë në ekran?
Po besoj, mjafton të afroj deri dhe s'është problem. Po, duket qartë, duket qartë. Duket qartë. Duket qartë. Faleminderit Lucie, merci Lucie, c'est gentil. Je lutem. Voilà, Lucie, on va parler tout de suite là après. Do flasim pas pak me Lucien për librin, për romanin e saj, rofsh, Sofia shumë e mirë zemër, për romanin e saj të cilin e promovon sot në Shqip, La Frontière në Fërgjish Kufiri, në Shqip, është fakt historia e një stali psikiatrik, në fakt është historia e Lucis, po e treguar në mjet një romani, është një libër që ka nota shumë biografike. Lucie Lean, atëre Anila do na ndihmoj me përkthimin që mos lodhem unë dy herë. Lucie Lean, ju jeni këtu sonte për të prezantuar, për të promovuar në fakt të libër që mund ta gjejmë në çdo librari të Tiranës apo vetëm në një librari, Anila? Besoj në disa librari të Tiranës. Jo vetëm te Adriani. Është një roman poetik, në fakt është një pjesë e jetës tënde, Lucie, le ta themi këtë gjë, më lejoni që të flasim me ti, se bashkë takuam në kafe dhe këtu në klan dhe unë u kënaqa shumë nga biseda që bëm bashkë. Lucie, duhet thënë, në momentin që u flasë frëngjisht, Anila, ti mund të flasë Shqip, dhe zëri jo do dani në transmetim, do bëjmë erë frëngjisht e Shqip që ta kalojmë pa u vonuar. Alors, ce roman de littérature, Lucie, de littérature moderne, vous propose, et là, c'est pas à Lucie que je parle, mais c'est à vous, au cœur de la folie grâce à l'aventure hors de l'ordinaire d'une jeune fille, Robert, en hôpital psychiatrique plutôt, oui. Vous y suivrez avec humour et tendresse la réalité quotidienne des patients internés, souvent drôle et touchant, mais que peut-il bien se passer dans l'univers déjanté des malades imaginaires? Me pak fjalë, historia e një spitali psikiatrik ku ju do kuptoni se sa vuajnë ata që janë brenda, ta shtyquaturit të sëmurë mendor, dhe se sa xhelat janë mjekët dhe infermierët që punojnë me ta dhe që i bëjnë të vuajnë duke u dhënë ilaçe pafund dhe duke i lënë një gjendje gjumi, siç do thoshte Zhej, të thellë dhe të vazhdueshëm deri në fund. Lucie është usonte për të dëshmuar në fakt që një pjesë të jetës së saj ka kaluar rreth 6 muaj, ndoshta më shumë në spital psikiatrik kur ishte vetëm 19 vjeç, për shkak të një sëmundje të rëndë që në fakt s'kishte lidhje fare me çmendurinë ose me, po ishte thjesht një anoreksi që ajo e filloi ta përjetoi dhe ta vuaj që në moshë të re pas një traume të papar, gresa që pësoi kësaj radhe jo nga babai, sa apo nga nëna e Lucis ka qenë shumë e dhunshme dhe rifte që kur Lucia ishte e vogël. Dhe kjo ka bërë që Lucia të përjetonte dhe të vuante një anoreksi të tmerrshme, gjë që e çoi në moshën 19 vjeç në spitalin psikiatrik. Si a bëri Lucia që rezistoi dhe që është akoma në jetë, sepse dhe mund të kishte ikur nga kjo jetë, aq e rënd ishte vuajtja, do ne shpjegoj sonte. Dhe pikërisht me pak fjalë sigurisht Lucie, kjo është dhe arsyeja e ardhjes tënde në Shqipëri. Botimet Buzukut të zbuluan dhe menduan që historinë tënde ta botojnë në Shqip, historinë që ti ke quajtur Kufiri, La Frontière, Kufiri. Atëre, Lucie, të lutem thuaj me fjalë të thjeshta në këto orë të natës, në mesnatë, publiku shqiptar që po na shef tani dhe që janë të shumt, pse do ta kenë këtë libër në shtëpinë e tyre, këtë historinë tënde, për çfarë do ta lexojnë? Në fakt është një histori që s'ka fare lidhje me jetën e tyre, edhe pse edhe në Shqipëri si çdo vend tjetër ka njerëz të smur mendor pafund, bile në këtë vend thonë që janë rrugëve pafund dhe nuk janë për spitale. Më shumë se në çdo vend tjetër në Shqipëri janë të pakontrollueshëm, janë rrugëve gjithandej. Pourquoi les lecteurs doivent lire? Les lecteurs albanais, attention. Pse lexuesi shqiptar, jemi një emision lokal, nuk i drejtohemi gjithë botës, i doja vetëm shqiptarëve që na shohin gjithandej. Parce que déjà, c'est mon éditeur qui a publié ce roman. Et en fait, ça répond à c'est un roman poétique qui parle de l'hôpital psychiatrique. Après, je ne sais pas comment... Lucie, est-ce que je peux traduire? Ah, pardon, me falni. Oui. Atëherë nga që këtë libër e botuesi im shqiptar i Buzukut dhe në fakt është një roman poetik, por që flet për spitalin psikiatrik. Oui. Après, je sais pas si
Pourquoi exactement, sincèrement, je ne sais pas pourquoi les lecteurs albanais peuvent lire ce livre. C'est un bon roman, c'est un roman poétique. Et... Lucy? Për herë të parë, një autor e libri vjen dhe bën fikse kundërtën e promos. Sinqerisht, unë nuk e di se pse lexuesi shqiptar duhet ta lexojë këtë libër. Se në të vërtetë aty ka shumë poezi. Tout le monde peut le lire. Të gjithë njerëzit mund ta lexojnë, jo vetëm lexuesi shqiptar. Mais je remercie sincèrement les éditions Bouzoukou Falenderoj sinqerisht botimet Bozuku et l'Albanie, dhe Shqipërinë. Faleminderit Shqipëria, parce qu'ils ont publié mon livre alors que les maisons d'édition françaises... Sepse kanë botuar librin tim, ndërkohë që botimet franceze voulaient me demander de l'argent pour le faire publier. Donin të më kërkonin para për ta publikuar librin. Botimet franceze, në fakt, disa shpëbotuese në Francë të rëndësishme si Gallimard apo... C'est quoi d'autre là après? À part Gallimard? Non, c'était Gallimard, c'était? Gallimard, Le Seuil, Stock, Plomb. Janë disa botime seri, janë disa shpëbotuese serioze në Paris, ku Lisia shkoi dhe i dha historinë vetë për të botuar, ata i kërkuan lek. Dhe sigurisht i kërkuan para. Jo, Arjan. Këtë tha? E tha disa të tjera. Jo këto? Jo, këto janë shtëpi botuese shumë serioze dhe në mënyrë... Po, nuk ja botuan? Nuk ja botuan, sepse në të vërtet për një vot nga Këshilli Botues nuk e ka kaluar atë cak. Dhe prandaj falenderon Lucia Shqipërinë shqiptarë dhe Shtëpi Botuese Buzuku që pati, së thuash, inteligjencën dhe e zbuloi. Duhet të themi që nuk jemi ne të parët që kemi zbuluar. Në fakt janë botimet numerike në Kanada. Është bërë zbulimi në të njëjtën kohë. Bravo. Do më thonë që sepse Lucia me njëherë të roqi librin, me qënë se nuk e kaloj, dhe tha unë kërkoj botues për librin tim. Atëherë botimet numerike në Kanada... Les éditions numériques. Oui. C'est comme ça qu'on appelle. E publikuan, ndërsa pas kërkuan dhe botimin në format letër të këtij libri. Ndërsa Lucy nuk e pranoi një gjë të tillë, sepse ajo donte patjetër që libri në botimin e parë të ishte në frëngjisht. Lucy ka edhe 2 libra të tjerë të botuar më përpara që tek parathënia e njërit shoqërohet nga fjalët e botuesit, që është një talente. Duhet të kemi shumë kujdes për to, që është botuar në 1999. Pra, nga blogu i Lucys erdhi tek botimet Buzuku. Ndërsa nga reagimet e lexuesve, po t'i shohim, domethënë në gjithë botën, sepse botimet numerike kanadeze dihet që janë një hap më përpara se sa të tjerët, po kanë pothuajse të njëjtin reagim. Edhe në Francë, edhe në Kanada, domethënë është një libër që ata e vlerësojnë qoftë për poetikën, qoftë për temën, qoftë dhe për kurajon. Për ta përcjell një realitet që edhe mund të jetë një temë pak tabu. Po pse mendon Lucy që është temë tabu kjo? Pourquoi tu penses que c'est un thème tabou? L'hôpital psychiatrique? L'internement psychiatrique, c'est un terme tabou universel, c'est-à-dire qu'il y a c'est tabou, il y a une maltraitance des patients et on ne doit pas en parler. Ka një keqtrajtim, thot, prandaj është temë tabu, është temë tabu universale, sepse ka një keqtrajtim, thot, të pacientëve atje brenda, thot. Dhe prandaj nuk duhet të flasim për këtë gjë. A është e vërtet kjo? Si gështohet poezia me dhunën e mjekëve apo infermierëve në psikiatri? Nuk është poezi, është roman poetik e quajmë, por në fakt nuk është poezi, është prozë. Më fal, nuk thash poezia, poetikja. Poetikja. Si harmonizohet poetikja e romanit me përshkrim në dhunës? Pyetje. Jo, po i ta më përgjigjen, se ajo s'ta thot dot. Ma thuaj ti. Një orë vaj e drite. Dëgjoj poetikën. Rindjej një ngrohtësi arzakonisht të ëmbël, arahje flatrash, larg. Patat e egra mërgojnë me mira, futen thellë në rrudhat e qiellit. I shikoj, e mrekulluar sikur isha fëmijë. Në moshën 7 vjeçe duhet fluturoj të aratisem nga shtëpia që ngrihet në fund të rrugës, e qelbëzuar. Në kupton dhunën që i ka bërë nëna e saj. Vënia në lëvizje çdo ditë pas shkollës, vrapimi në fusha, krah hapur, shikim zhbirues. Me anën e imitimit të zogjve do të bëhesha njëri prej tyre.
vrapimi gjithmonë, gjithë jetën, gjersa dielli të humbas vetë dijen, zhej. Tani, të më thuash ti, a është roman poetik apo jo? Jo, është. Një mbrëmje trupi im lë tokën. Trupi im lë tokën. Pluskon areshket në ajër, përshkuar nga val dehjeje. Fushat, rafshinat zgjaten në klaça nuk e di çfarë më thon, Anila do më thot, klaça shkume nën mugëtir, heshtje zhurmuese. Pafundësi blu e ujshme. Fluturoj si e shkëputur nga vetja. Fluturoj braktis këtë tokë pa orientim që rrotullohet gjerë në ulërim, shkruan Lucia. Edhe ret më përfshin në reflekset e tyre prej koralesh. Duke u futur në shtëpi, pyeta veten nëse gjithë kjo ndodhi në të vërtet, mos kisha parë ëndër. Krahët megjithatë më dhëmbin, të dërmuar shumë të rënduar. Shumë herë jam orvatur risht për të fluturuar. Për t'ia dalë, duhet të kesh humbur gjithçka ose haruar gjithçka. Kjo meriton tërtëkitje sepse është teksti i Lucis, po është përcimi i Anilës. Bravo Anila. Bravo. Mua më duk, Mund t'i bëj një pyetje po patjetër. tjetër, Jo besoj. që mund t'mjapi për gjithë. Krijeve një ide. Do ta bëj dhe komente. E krijeve një ide. Po pra. Pasur që kjo është postë poetike, është, se thuash, ndërrimi i një aratisje nga një realitet që e shtyp, që është i qelbëzuar, pa diskutim, për fat keq, duke qenë se Luci nuk u aratis dot se e pata egër apo se ata zojt, u aratis nga kjo botë mendërisht. Pra, ne jam sektuar bërë një disasocim të trupit me shpirtin, të trupit me mendjen, dhe u shtruk në mendjen e saj, e cila u bë kaq e mbyllur, sa që mos hantes bënde, dhe se thuash, aty realizonte në atë botën e saj të aratisjes së pamundur, dhe pa difisit dhe traduja. Është e vështirë të përkthehet. Je sais pas, nuk e di, dhe, se thuash, kaloj do ndalojnë atë folenet meshme ra nga si ju mbreshë, do thonim ne, do në ra në më keq, që ishe vetë spitali psikatrik, dhe aty ka bërë në aratisën e dytë. Kësa radhe u aratis me të vërtet nga spitali psikatrik, duke shkruar këtë libër të bukur që fatmirësisht i kod dytë patë sukses, pa janë 3 aratisje. Ky është komedin, si e perceptojnë, tani pyetja e skandal akoma. Dhuna e nënës ishte e vërtet, apo dhe këte e ke imaginuar? La question c'est... Për kulturën shqiptare, një nën e dhunshme është një gjë jashtëzakonisht e rrallë. Zakonisht baba i dhunshëm. Ja ku kemi... Edhe unë çudita shumë për tha që ishte nëna. Ja ku kemi... Edhe baba i rinte indiferent, ndërkohë. La violence de... C'est quelle la question? J'ai pas compris. Po ja pra ja bëri zhe i pyetjen. Po duhet në frëngjisht. Po ja bën në vesh, po shumë s'pe kupton. Po për këtë më për? Oui. Tu as compris la question alors? Non, j'ai pas compris la question. Non? Ah d'accord. La question c'est ça. Bon, allez, s'ka problème se ndihmoj. Zhe i pyet Arthur, il doit savoir, enfin il voudrait savoir, si la violence de ta mère contre toi là, elle était vraie ou tu l'as imaginée là? Non, elle est vraie. Elle est vraie? Është e vërtet, thot. Ka qenë e vërtet. Në atë periudhë dita ndash realitetin nga imaginata, apo... Po në këtë periudhë, se bëhet fjalë kur ishte e vogël, ë? À l'époque, est-ce que vous êtes capable de différencier, séparer la réalité de l'imaginaire? Tout à fait. Tout à fait. Ah. Ok. E bukur a zhej, dikush është historik. Zakonisht që ndërtari nga tërë realitetin me imaginatën. Mjetë s'ka vërë. Jo, problemi dikush është... Nuk duhet bëj psikanalisën, si është për gjithë. Po, jepi Anila. Letjo na rregullo audio në Anilës, se dëgjohet shumë keq në studio. S'dëgjohet fare. Anila do ta mbaj më afër mikrofonit. Jo, e ka afër fare. Okej. Më afër nuk bëhet. Atëherë të vazhdoj atë? Jepi Anila. Okej. Atëherë që kur ishte 7 vjeç, ajo
ka qenë e fiksuar ose e dinte që kishte edhe një talent për të shkruar dhe donte që të bëhej shkrimtare. Edhe tek teksti është një pend zogu dhe një pend që shkruhet që ka funksionin e saj figurativ. Dhe në momentin kjo përvojë, domethënë që ka kaluar, ajo e ka kaluar në një moshë shumë të vogël, 19 vjeçare, ndërsa romani 9 vjeçare. 19 vjeçare 19 vjeçare ka qenë në spital. Në spital, po dohen si e kuboj dhunën kur ishte 7 deri 19, se kanë ajo Si arriti, si e u përballoi dhunën? traumatizua 7 dhe u smur 19. jo, ajo ka qenë një familje me probleme, megjithatë Se nuk është shumë e nuk është rëndësishme. gjë të reagojsh, Nuk është shumë e rëndësishme, mendoj që të flasim për këtë Jo, pjesë, jo. por të flasim mbi Aty librin. është gjeneza e librit, po unë nuk është puna se unë. Është gjeneza, Nuk po është pyes për të shuar kuriozitetin tim. Problemi është se ajo është mitra që ka pjellë të libër që është ka interesant. Po flasim për pjellën e kemi aty, e lexojmë dhe është kot flasim. Nuk e ka shkruar Me në që atë kemi kohë shansin librin. dhe dhuratën që kemi autore, po. Okej. Nese, okej, dakor. Nuk Shtile se shumë zhej. Po e ndërpres. Në fakt të vërtet ka. Po e ndërpres. Kemi shansi që kemi, se ne këtu e kemi librin. Puna është të kuptojmë pse ka dalë ky libër? Genèse. La Genèse, quoi. Lucie, pourquoi Ah, Lucie. Pourquoi ce livre en français? Pourquoi j'ai écrit ce livre? Parce que j'ai peut-être une prétention d'écrire mieux que ce que je n'avais écrit avant. Et 20 ans après cet internement, 20 vjet pas qenies në spital, je voulais vraiment être à la hauteur pour décrire le monde psychiatrique poétiquement. Atëre, dëgjoj Zhej, është e vërtet që në 19 vjet, po ja them njerëzve, në fakt. Në 19 vjeç, ky e përjetoi këtë situatë të rëndë në spital. Dhe nuk mund ta shkruante atëre. Doja ta shkruaja poetikisht, pra doja ta jepja bukur këtë situatë që është kaq e rëndë në fakt, kaq e poshtë nuk duhet të poetikisht. Të jepja me në fakt është e ka persi tezë, është tezë brillante. Pas sa vitesh që doli nga psikiatria? Pas 20 vjetësh. Okej, do të Tani është afërsisht 40, pak a shumë. Pra këto kemi një hur me 3 harç. Imagjinarja është pjesë e historisë aty. Krimi ka ndodhur në moshën 7 vjeç. Jo, ka ndodhur vazhdimisht krimi. Jo, Zhej, se kujdes. Po jo, po tani, do marrim të vërtetën. Nuk e di nëse e njihni një shkrimtare franceze, Valérie Valère. Jo. Atëherë ajo është e njohur në të gjithë botën, sepse Dhe fëmijës. edhe ajo ka patur një problem të tillë të anoreksisë mentale dhe romani i saj. Jo, Anila, jemi rregull këtu. Shkrimtarja ka gjetur origjinën. Origjina ishte ke violenca e nënës që nuk ka lidhur të bënte shkrimtare, të shkruan. A lidhëm që fillim, nuk ka memore shumë mirë, nuk ka boj. Pra, thash, simbolikisht, krimi ka ndodhur moshën 7 deri 8 vjeç. Po. Ose nuk e se ka vazhduar. Jo. Inkubimi. Jo, ta marrni vesh, të Zhej, lutem. Alors Lucie, combien de temps ça dure combien de temps la violence de ta mère là? Ça dure combien de temps quand tu étais toute jeune là? De 7 ans jusqu'à 24 ans. Nga mosha 7 vjeç deri në moshën 24 vjeç thotë më. Kupton apo jo? Ka vazhduar gjatë më Zhej. Kjo është meri, por nuk është se ka vazhduar një moment caktuar. Mirë, dakor. Atë do të thënë edhe mbasi doli nga spitali. Mbasi edhe nga spitali prap. Même après ta sortie de l'hôpital? Oui, puisque Pas ka qenë për një gabim shumë i madh, duhet të ta fuçin në spital dhe ty të jetoj. Il faut Kanë futur ty viktimën, është paradoks. Après la sortie de l'hôpital, j'ai dû rentrer chez moi, et donc chez mes parents, mais je m'étais promis, durant cet internement, d'écrire un roman qui serait à la hauteur de mes prétentions littéraires. Non mais ça, on l'a traduit ça. Ouais. Ça, on le sait. Violenza ka qenë fizike apo verbale? Mais la violence était physique ou verbale, dit La violence physique et verbale. Les deux, le deux. Il faut savoir que mes parents sont des manipulateurs. On peut très bien
On était très bien habillés quand on sortait dehors. Ishin manipulator, thot prindit e mi, thot, visheshin korrekt shumë mirë kur dinim jashtë, thot. Après, en France, il y a beaucoup d'enfants Në Francë ka shumë fëmijë qui subissent ça, pas tout le monde, mais sigurisht që të gjithë, por ka shumë që e pësojnë c'est këtë très gjë. dur de voir qu'un enfant subit une violence physique. Et le plus dur, c'est la violence psychologique, parce qu'on me détruisait psychologiquement. Le plus dur, c'est pas les coups qu'on reçoit. Ce sont les mots qui sont de vrais poignards, de vrais coups près. Më shumë se sa fizike, është psikologjike, thotë që të Violenca e fundit, dhe nuk prisma. Violenca psikologjike, dhe më thënë, ishte në formën e depersonalizimit, e poshtrimit, apo e ignorimit konkretisht. Kush ishte ai që të vriste më shumë? Anila, po përkthen ndërkohë? Jo. Si, alors la violence psychologique, c'était La violence psychologique, c'était dans une humiliation permanente. Poshtrim, Et une manipulation Dhe një manipulim ndërkohë. psychologique. Mamaja është mirë me shëndet tani? C'est-à-dire qu'un jour, j'étais... Lucie, comment va ta mère? Je pense très mal. Très mal. Jo, du t'jetë shumë keq, thotë. Mais Po Lucia ka shpëtuar se ka kohë që nuk ka lidhje me ta, nuk shumë larg këtyre dhe nuk ka asnjë gjë, nuk di fare ku jetojnë. c'est difficile parce qu'un enfant n'a que comme repère sa famille, ses parents. Është e vështirë, thotë, sepse një fëmijë, thotë, sigurisht që të vetëm pikë referencë ka familjen, ka prindrit, thotë. Et le plus dur, en fait, c'était la manipulation. C'est-à-dire, un jour, j'étais une enfant magnifique. Dhe me rënda është manipulimi, thotë, një ditë, thotë, isha një fëmijë mrekullueshëm, ndërsa një ditë tjetër. Et le lendemain, j'étais pire qu'un insecte, je ne valais rien du tout. Të nesmen isha më keq se sa një insekt, thotë, s'kisha asnjë vlerë. Dhe kjo më ka shoqëruar, thotë, gjithë kohën. Kjo më duket sikur ke patur falje keq që ke patur pritët sëmur që të kanë sëmur edhe ty, sepse edhe sëmurët mendore janë gjithë, se jo vetëm to infektive. Mais ils étaient aussi malades mentaux, tes parents, ils disent, non? Mais il y a des gens qui sont pas malades mentaux, mais en France, les services sociaux passent souvent au travers d'une famille comme la mienne, qui peut très bien qui peut très bien paraître normale. Et moi, j'étais de nature très timide. Donc j'avais très peur et je n'osais pas dire ce que je subissais. Et je pensais que c'était normal. Që ka rast që i vështirë shumë, nga që u isha timide, thotë, dhe këto shërbimet sociale, thotë, kaloni kështu, dhe i quajnë normale këtë që po ndodhë, thotë, që ata më flisë. Kjo vajzat trëmbet më shumë se s'duhet. Po interesant në gjithë të histori, nuk është, se kjo po ta marrësh vetë duke si një gjë rëndom, dhe bukur është që kjo ka dashur, dhe kjo është arsyeja ndoshta sepse duhet lexuar ky libër Zhej, Robert, Blerina, gjithë dynja, në fakt është sepse teza e kësaj shkosa bukur e elaboron, thotë, unë këtë libër nuk mund ta bëja në atë moment, e bëra 20 vjet më brapa, sepse do ta bëja poetikisht dhimbjen time në shtetin psikiatrik. Ndodhet ta kishe sa më larg ndjesinë e urrëties. Bravo. Dhe ta bëja sa më ëmbël, non, c'est ça. Donc, tu voulais, Lucie, le faire, c'est-à-dire, le moment où je vais lire ce livre-là, je vais pas souffrir, moi. C'est pas ça le but, non? Non, c'est de transformer la laideur de l'hôpital psychiatrique et de l'enfance subie, mais je ne me positionne, pas comme une victime, transformer la laideur en beau. En beauté? Oui, voilà, c'est quelque chose de très positif. Qëllimi im është që e bëra 20 vjet më prapë, se dua ta shndërroj shëmtin e realitetit që kam jetuar unë në bukuri, thotë. Dhe prandaj e kam bërë 20 vjet më pas. Se vetëm tani mund të kisha. Shiko, ajo është një impuls që ka marrë nga e kaluara vet, nuk është arsye, edhe nuk mund t'ja kërkojmë me zor pse e bëre ti, pse se bëre. Jo, po e tha, ka përgjigje Lucia. E di pse po, është e qartë, impulset vinë shumë më vonë, në fund duhet je artist, shpresh kur ke qef, argumenti është aty, edhe është një element shumë interesant,
Për ta konvertuar ato dhimbje që ka kaluar. On bo thot, në bote. Po kur kjo kishte një përgjigje më të qartë, sepse kjo pikërisht prandaj nuk e bëri dot atëherë. Dhe në spital nuk ka qenë aq në gjendje për të racionalizuar gjërat e të vendosin kontekstin e vet, çfarë do bëj, çfarë do bëj, si do analizoj. Eksakt. Erdhi në një moment që e pa veten mirë, ka impulset e veta artistike, 20 vjet më brapa, ka argumentin, edhe gjykoi dhe e bëri unë shoh shumë. Kujdes me dur dhe me gjeste, sepse ajo shumë timide. Jo, shumë që është timide fare, kjo është artiste fare. Nuk e kupton që ti e duke aktruar të dhunshmin, dhe nuk e i dhunshëm. E theve këtë? E theve këtë? Kujdes të mëse, a e nuk kupton që ti aktron dhunën. Po i dhunshëm nuk e. Kam frikë se e trëmë me... Emina, unë kam frikë se u trëmë nga njëve. Gjej, papa, si Gestapo në do më di pëse e shkujte. Edhe pëse se shkujti kur ishte 10 vjeç, për shumë. Jo, 20, 25, 30, nga 20 vjeç. Mina, njef Klodin ti? Pianisen? Gruan e Zhejnë, njef Klodin? Shoqja jote? Shefja? E di kush është Mina atje? është një varëse e Klodit, prati. E bashkët të thënë dhe është pianiste dhe është Mikesh e Lysis, Lysia jeton të shpije Minës. E Mina është shoqja e përkthysës, ja se i vogël është kjo botë. Ndoshta nëse Lysia ri, mund të ketë një kafe këtu ditë me. Po patjetër. Lysia vdes për Shqipëri pra Karazin nuk kthehet më në Paris. Më intrigon shumë kjo. Ja më shumë antipode pa dashje do. Na urdhë. Një super timide në Parisin, dietë mbrojtur këtu, neve jemi kundër dhunës. Po, një vajzë si Gresa mendojon e bën Shqipërinë më të jetueshme. Do vi shumë të stromura nga gjithë bota që të mbrohen këtu këtë. Në fakt nuk unë jam në doli... studio dhe mund të flas vetë për... Gresa. Për shoqërinë ku ne jetojmë, kështu që... Gresa, sjellja pasiv-agresive, domethënë është... Qesharake dhe pak patetike. Gresa, mos e jemi në kohën e Lysis, një sekond. Gresa, ti do të flasësh për atë që bëre, Gresa, mos fol në përgjithësi çfarë do për shoqërinë shqiptare. Fol për atë që bëre është më e fortë. Çe për ty ishte i batut e Zhej. Të lutem mos u fute kohë e Lysis. Zhej një sekond, para se të ikim. E Lysi. Ti je Zhej. Jo, po një sekond më do të ikim të gjithë. Robert. Jo, do ikim të gjithë Zhej. Çfarë ka po mikin? Po jo, nuk ikim dot tani. Do mbyllet emisioni. Ne do jemi të mbyllë. Do mbyllë emisioni. Nuk e di. Do heqin dhënje pra. Po nuk e di. Ja, ti dia që isha në hapje. Po nuk e di që do të. E bëra më qëllim. Po pikapë për E bëra më qëllim. Pikapë. Ja. Do pikap. Është mafë që mamave. Do pikap. E shiko sa në formë të ka si e fitore e dy të Ramës. Më the që do bëjmë një 20 minutë debat të ngjeshur. Edhe në hapjen fort sezon. Po e bëre prata. Po e bëm mo. Po ta bëjmë në Dgjoj Zhej. Le ta themi tani Zhej dëgjoj. Le të them se gjëra si janë. Mos e thuaj më. Unë sot e bëra me qëllim. E bëra me qëllim që. Transmetohet kjo? Shiko, transmetohet. Jo gjithë një. Patjetër. Te Gran Plusi pra nesër. Morë. Dëgjoj, e di si është mohabeti. Ato vajzat i mbajta nga fillimi deri në orën 11, dy vajzat, dy gazetarët e Klanit. Jo, po ishte pa para. I mbajta sepse do promovonin patjetër emisionet e tyre dhe janë dy goca të mira simpatike. Berti është miku im i vjetër, ti e di që është një nga njerëzit që mua më bën të jetoj jashtë hapësirës dhe jashtë kohës, është çudi e madhe, sa herë që vjen Berti mua koha më dalon, nuk e di. Përshtyj se sikur shkoj në Rom. Që koha nuk ecën dhe kur vjen Berti në Shqipëri, un jam jashtë. Okej. Tani ty të kam këtu se para kishë marr malli. Mundare se ti jashtë do të më thonë s'ka nevojë për vizë. E dyta kishte bërë një shkrim me cilin unë rash më një herë në një isha në një frekuencë komplet kur e lexova, gjumi thellë. E thash vetë si ka mundësi më blaq fiks jetën që mendoja unë pa gjej e shkruan Zhej i thashë 860 gradë.al. Rama që ka vënë gjumë gjithë dynjan me këtë gjë që jemi rehat, nga qafa e lartë Zhej e tha tani jemi rehat si bletët, kishte një perl. Tani si mund ta lë të ikë kur ky pas pak ditësh do filloi emisionin dhe pavarësisht se do vi këtu, pra do jetë i zënë, nuk do jetë më si sot. Jo, këtë dera do jetë i zënë, plak. Po do drejtoj emisionin aty, nuk do jetë i ftuar, plak, e kupton? Dhe do na mungoj. Do bëj tani se ky do ikë shumë larg në Faktor News është ngjitur këtu. Po çon si ka. Tani Bert. Si mund ta lë të ikë? Është e gjitha me qëllim kjo që po bëjon. Unë jam një kriminal, po kështu që e mbajta Zhejin me qëllim, ai ishte i lodhur. Kjo quhet me Zhej me të futme. Kidnapim me të futme.
është me të futme. Nuk është me të futme. Tani digjo, unë e kam vështirë t'i bëj një pyetësor, e kam, po nuk dhe për pyetësor i Lucy, sepse duhet përkthimi dhe na vonoj shumë. Tepër komplikuar. Është tepër nga gjëra dhe neve je zaruam. Lucy, je te remercie beaucoup. C'est moi qui vous remercie. Moi, je suis sûr que le livre, il va marcher très très bien. Il va se vendre là, mund të gjeni në çdo librari, në pothuajse gjitha libraritë e Tiranës. Një libër që duhet ta keni sepse do kupton. Është një libër i bukur, shkruar bukur për një gjë shumë të shëmtuar. Shumë e çuditshme, për një gjë shumë të rëndë. Kjo vajza këtu që është shkrimtare, jam i bindur, unë lexova një paragraf, merrni këtë libër, kushton vetëm, pyetëm 5 euro. Ja vlen. Aja, edhe unë tek editoriali kështu mundova të shkruaj. Buzuku, botimet Buzuku. Je voudrais remercier mon éditeur Abdullah Zeneli des éditions. Abdullah Zeneli është botuesi që botuesi i botimeve Buzuku. E falenderon. E njeh Zhej? Njoh botimet. Vërtet? Je voudrais savoir si je peux rester un petit peu dans l'émission. Mais là, on va terminer là, on va. Nuk do t'i ikja jo më burë. Mais là, c'est la fin. Il y a que la musique là qu'on va entendre un peu le clip officiel. Pourquoi tu voudrais rester Do të rime, ta më pëlqen ambient. Mais attends, moi ne pas. Lucie, pourquoi tu voudrais rester? Parce que j'aime bien entendre l'albanais. Entendre? Ouais. Ah, la langue? Oui. Ka qef dëgjoj shqip, a mund të rrit dëgjoj shqip, sa pëlqen shumë shqipja. Putain. Do të japim një radio kur C'est le monde à l'envers. Oui, il y a beaucoup de... me pëlqen Shqipëria. Shikon, ka rënë dashuri me Shqipërinë, Zhej. J'adore, c'est très sincère, j'adore la langue albanaise, c'est une langue très très riche. Është shumë e sigurt që po them të dashuroj gjuhën shqipe, thotë, është shumë e pasur si gjuhë, thotë. Çfarë thua për gjuhën shqipe, jam dhënë dakord me Shqipërinë. Duaj, po jo shumë se mos të kujtoj pak atë që shpëtoi para 20 vjetësh. Shqipjani psikiatrik. Elle est très poétique et Është shumë poétike Shqipja, thotë. Shqipja po. Et quand j'ai découvert l'albanais, j'ai décidé d'apprendre l'albanais parce que c'est une langue qui me... Kur zbulova Shqipërinë, vendosa të mësoj shqipe, po, sepse është një gjuhë Je që la trouve très poétique et c'est pas du tout... Quand j'entends l'albanais, moi je vois des papillons. Ça peut paraître poétique. Flutura, kur dëgjoj shqip, thotë, unë imagjinoj flutura, thotë. C'est une langue très belle. En faculté de lettres, on nous apprend que l'albanais, par exemple, on nous apprend que la langue grecque a toujours été la première des langues indo-européennes, alors que c'est l'albanais qui a été la première des langues Në fakultetin letërsisë që kemi bërë tonë ka mësuar që greqishja është gjuha e parë indo-europiane, por në fakt thotë është shqipja gjuha e parë. Ça m'intéresse beaucoup, mais je peux partir après s'il n'y a pas de souci, mais c'est très intéressant. C'est très intéressant. Et doit të kitje për Lucin. Për greqishtja mund të këtë qenë e para, në fakt. Lucy, je te remercie beaucoup. C'est moi qui vous remercie. Si që ju thash, e keni në treg këtë libër të Lucis që quhet Kufiri, La Frontière, për keni në Shqip. Mos e humbisni, nga botimet Buzuku, përkthyer nga Anila Xhekaliu, që falenderoj jashtë sonte. Anila Xhekaliu, zonja zotrinj, që ka hedhur në treg dhe këto 2 libra të përkthyera. Nga L. Klezio Stuhia, 2 novela, edhe këtë mos e humbisni, botimet Buzuku gjithashtu, dhe po Anila Xhekaliu, dhe këtu në këtë rast më duket se është autore apo jo. Në rast e Klezios është përkthyese, në rastin e këtij libri këtu është autore. Moranat është autore e këtij libri Moranat. Votuar në 2011. Në 2011. Faleminderit Anila. Faleminderit.